Mirëdita. Të nderuar qytetar, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju bën me dije situatën epidemiologjike në vend, ku vijon të ketë shtrime të reja në spital, si dhe rritje të prekurve me COVID-19, pothuajse në të gjithë vendin. Ndajftojmë çdo qytetar të tregoj kujdes me ruajtjen e higjienës personale, me mbajtjen e distancës fizike dhe vendosjen e maskës në ambientet publike. Gjatë 24 orëve të fundit, janë kryer 324 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19, nga të cilat janë konfirmuar pozitive 78 raste. Një pjesë e mirë e rasteve ditore lidhen me kontakte të rasteve të më përparshme pozitive, ndërkohë që vazhdon hetimi për raste të reja. Numrin më të lartë të prekurve ditor e ka Shkodra me 14 raste, e ndjekur nga Kruja me 13 raste, Tirana me 12 raste, 9 në Puk, 6 në Delvin, nga 4 raste në Gjirokastër, Vlor, Kukës, nga 2 raste në Kamës, Durrës, Fier, dhe nga 1 rast përkatësisht në Kurbin, Korçë, Kavaj, Lush, Mirdit, Pogradec. Ndërkohë që në spitalin infektiv, aktualisht po trajtohen 76 pacientë, 14 prej tyre janë në terapi intensive dhe 2 të intubuar. Lajmi i mirë është se në 24 orët e fundit, 33 qytetarë janë të shëruar, duke e çuar në 1250 numrin e të shëruarve që nga fillimi i epidemisë. Në vendin tonë, aktualisht, janë 894 persona aktiv me COVID-19, kryesisht Tiranë, Shkodër, Durrës. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i drejtohet të gjithë qytetarëve të respektojnë masat e vendosura, ndërsa bizneset të zbatojnë protokollet e miratuara të sigurisë. Qytetarë, mbani duart e pastra dhe evitoni prekjen e fytyrës. Lani duart sa më shpesh për të paktën 20 sekonda. Ruani distancën fizike në ambientet publike. Kudo kur kjo është e pamundur, vendosni maskë ose barierë mbrojtëse. Bizneset të sigurojnë vazhdimisht elementët e higjienës si sapun, letër për pastrimin e duarve dhe dezinfektant. Siguroni ajrosjen e mirë, pastrimin dhe dezinfektimin e ambienteve të punës. Përdorni maskat apo barierat mbrojtëse gjatë kohës që ju shërbeni qytetarve. Task Forca Anti-Covid nuk do toleroj shkelje të rregullave të sigurisë duke konsideruar rrezik për shëndetin e qytetarve. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i drejtohet qytetarve të shmangin vendet me grumbullime pasi janë burim për përhapjen e infeksionit. Kontaktoni nëpërmjet linjës së gjelbër 0800 20 20 me mjekun e familjes për barnat me rimbursim dhe informacione rreth COVID-19. Nëse dyshoni se jeni të prekur, atëherë qëndroni të izoluar dhe telefononi numrin e urgjensës 127.